e këtij shteti. Dhe t'ju them edhe diçka një gjë tjetër që se thash për ta pasur parasysh. Që flasim për 5% e GDP-së. Në 100 lekë të prodhimit të brendshëm. Vendet si Gjermania, si Franca e Anglia e tjera, marrin nga qytetarët 50 lek. 50 lek. Ndërkohë që në Shqipëri në 100 lek merr 28 lek. Tani brenda 50-s kuptohet që 10-ta që është pjesëmarrja e shtetit në buxhetin për arsimin është 5% e të përgjithshmes. Po dini ju që në Shqipëri ne në buxhet për arsimin kemi 10.1% nga buxheti. Pra janë dy gjëra, një është përqindja me GDP-n, një tjetër është sa nga buxheti që ke ti e vë për arsim. Njësoj si familje tuaja. Njësoj si familje tuaja që po të shikoni buxhetin e familjes tuaj totalin. Një pjesë të madhe zë arsimi. Po të shikoni atë që e nxjerrin, mund ta keni parë që Shqipëria 3.1% shpenzime për arsimin të familjeve. Nuk është nga që arsimi në Shqipëri është më i shtrenjtë, po është nga që familjet shqiptare historikisht, tradicionalisht në gjithë të 20 ca vite shpenzojnë për arsimin e fëmijëve më shumë se sa të gjithë të tjerë. Shqiptarët shpenzojnë për arsimin e fëmijëve më shumë se të gjithë tjerë. Dhe keni parasysh që çdo vit janë rreth 5.000 që shkojnë nga shtetit direkt nga gjimnazi. Pra, vetë dhe të çan do, pa tjetër që familja ju e sforcohet. Buxheti e rëndësishme. Po është e njëta gjithë për familjen e madhe. Se, ju thoni godina, ju thoni konviktet, ju thoni laboratorët, ju thoni, edhe gjithë janë absolutisht të dura. Po në qofë se më thua që duhet të spostosh 20 milion nga buxheti për tarifat, atëherë më fal, po si bëhen të dyja më një herë, se këto 20 milion do i marr, do i spostoj nga këtu. Si bëhet? Se ai është buxheti. Ai është buxheti. Konviktet është e vërtet më janë në gjendje skandaloze. Por ama ne kemi filluar të investojmë. Ju e keni parë të ndërtimin, besoj. Po si mund të bëhen në kaq pak kohë gjitha ato gjëra që duhen në të njëjtën kohë? Është e pamundur. Kështu që tek përgjigja ime është që tek masteri përsëri ne do ndjekim gjenologjik ata që janë ekselent dhe ata që janë me ndihmë ekonomike. Ndërkohë që një pjesë tjetër edhe këtu mbarova, një pjesë tjetër e gjës që s'është fol fare, domethënë është forcë shqetësim, është ne do të krijojmë një hapësirë vendesh pune direkte për më të mirën. Që do thotë sot nëse ti mbaron shkollën, universitetin, dhe do të shkosh në të futesh në punë, në profesionin tënd, në shërbimin civil, të thonë nuk e eksperiencë. Sepse ligji shërbimin civil kërkon një eksperiencë aktuar. Kisë ke eksperiencë. Me të drejtë, shumë kushtë të dore, po unë ku ta fitoj eksperiencën, dhe kur unë kam mbaruar shkollën, kam sakrifikuar, jam më i zotis se dikush tjetër që është aty, a i është aty sepse ka ngelur aty, unë s'futem dhe. Atëherë ne do krijojmë një numër, po edhe këtë po diskutojmë, një numër vendesh pune të hapura, që do të thotë pa asnjë kriter tjetër përveç rezultateve në shkollë. Dhe sipas fushave. Fjala vjen hipotekat e Shqipërisë ose ato zyrat e legalizimeve. Po marr një shembull ose mund të merrni të tjerë sa doni. Ka nevoj për inxhinier ndërtimi. Aksesi aty, historikisht, ka qenë kufizuar, jo partit, jo kushurit, jo fisit. Dhe në çdo njërën nga këto pika, ne do krijojmë disa vende pune të lira. Dhe do i themi studentëve që mbarojnë që janë më të mirët. Në rastin konkret, tek inxhinieria. Do i themi, ok, janë kaq vende pune, më i miri, ka drejtën e parit zgjedhi. Pastaj i dyti, pastaj i tretë, pastaj i katërt deri kur mbarojnë ato për këtë vit. Kështu krijojnë dhe eksperiencën, po janë vende pune të paguara, kështu nesër nëse duan të hyjnë në shërbimin civil, nuk i pengon njerëj që të konkurrojnë.
Dhe pa tjetër që përmirësohet dhe i qik, jo i qik, po përmirësohet në njërë ndjeshme në vite, gjithë sistemi publik. Kurse, tek pjesa tjetër që thash, ajo që po thosha që parë, ne do financojmë në mënyrë direkte nga ministrit, që a mas të ribëndin, këtë për shumë. Kënësor të rejti mujë, në gjëjmë një disin. Nga ministrit, do financojmë një numër të caktuar konsulenca, studime, shtë tjerët. Dhe fare mi Ministria Mjedisit, vë në dispozicion të fakultetit një x shumë, sa do modeste, e cila i kërkohet fakultetit, nuk e di, po them kotë, një analizë për burimet ujore, për ndotje në tjetje. Dhe këto para, janë para për universitetin, janë para për ata që përfshihen atje. Pra ne do mundohemi të krijojmë disa skema të tilla, ndihmëse për kërkimin shkencor, për ata që realisht duan të studiojnë, për ata që realisht duan të jenë ekselent ose që duan që master shkencor të jetë master shkencor, jo master shkencor që nuk di shkrimë këndim, se ka dhe raste të tilla. Ka dhe raste të tilla. Shkrim dhe këndim. Kështu që problemi që unë shoh është që studentët që mund të jenë më të mirët, kam përshtypjen që nuk do të vinë të punojnë në këto vende të punës. Duhet të ketë motivim çik më të madh. Qose realisht duhet që pjesa publike të jetë që të fillojë të përmirësohet te kjo pika. Kurse pjesa tjetër e që u tha në departamentet mjedisit jemi shumë mirë me praktikat dhe çka ne bëjmë simpoziumet e gjithëra të tjera, po e japë si këshilë, nuk e di në qëse këto të ardhurat të shëndrojnë departamentit, sepse në qëse ato i shkojnë fakultet, universitetit, dhe shumë e vështirë të përdojnë në basë. Ne kemi praktika dhe ne si studentë, si senat që organizojmë konferenca tona, në kemi sponsorët, dhe ato do jenë, shkojnë, ka një ato do jenë, ato do jenë specifike, për shumë në Shqipëri argjohen para pa fund për studime mjedisore. Studime mjedisore reale ose të ashtu quajtura. Edhe në këtë pikë ne jo vetëm që mund të financojmë direkt, por ne mund të lidhim marrëveshje me universitetin, të cilat të stimulojnë vajtjen drejt universitetit të subjekteve private, domthonë nëse shteti e njeh të drejtën e universitetit për bërë një studim impakti mjedisor. Atëre, universiteti futet në treg me çmimin konkurs. Tash, gjitha këto gjëra i ka ligji, i ka autonomia universitare, gjitha këto gjëra duhet ishin filluar të bëheshin nga universiteti. Tash, u ngritët ju, na futët të gjithëve në këtë vorbull. Tash, kjo vorbull duhet të prodhojë rezultate afat shkurtra, afat mesme dhe afat gjatë. Kjo është gjithë ajo që unë shoh si potencial në këtë vorbu. Një pyetje që nuk e kuptoj. Kam nevojë një ndërhyrje të vogël për këtë kohë. Atëherë, ka disa që nga ligji aprovimi i ligjit të varësimit të lartë, jepte mundësi në universitete për të punuar për të tretë. Në gjithë diskutimet që ne kemi bërë pra në rektorat, në senat, një nga problemet ka qenë mos përputhja me ligjin e prokurimit. Dhe kjo është një problem i cili normalisht është adresuar edhe në ministri, me anë të administratorëve dhe bordit të administrim. Përqindja më e madhe e investimit ose e pjesës financiare që i takon shtetit, ne në quajmë institucione shtetërore. Që kjo ka qenë nga pengesët e realizimit të kësaj gjëje. Them që pra ne kemi kërkuar vazhdimisht. Fakulteti i Arkitekturës ka ndërmarr disa projekte me Bashkinë e Tiranës, me Ministrinë e Bujqësisë. Një nga vështirësitë pra që ishte mundësia e pagesës. Mundësia e pagesës ose pamundësia për të paguar, si më thon, punën e bërë. Një nga problemet e tjera që ja kemi adresuar dhe Ministrisë së Zhvillimit Urban, janë edhe oponencat, të cilat na ohojnë pa drejtësi për në farë mënyre, një IAL, për një universitet, nuk mund të prodhoj oponenca për në fushën e urbanistikës, kërë ne kemi ekspertizë mjaftë mirë, dhe në fushën e arkitekturës. Atëherë ne i kërkuam
kërkuam edhe një zgjidhje për. Zgjidhja është rasti oponencave, për shkak se është një punë për të tretë, bëhen oponenca të objekteve ndërtimore, të cilat kushtojnë mbi 1 miliard lekë. Atëherë, një shkollë e cila kushton 900 milion lekë, nuk ka nevojë të ketë oponencë, nuk ka nevojë të ketë si më thënë, të kontrollohet për cilësinë e saj, dhe këtu zgjerohet edhe baza ku instituti i ndërtimit ka një pjesë të bërjes, po krijon edhe mundësinë për universitetin që të shofi cilësinë dhe gjithë oponencë do të ishte pozitive. Atëherë, t'jap edhe një shembull, se kjo është mjaft interesant, pra në Delaware University, si më thonë, paguen 6 milion, pra 10 vjetë për para, po themi, 6 milion dolar bursa për studentët e masterit. Ku gjëndëshin këto lekë? Qeveria amerikane, pushteti lokal, adreson studimet, punët e veta, kryesisht të universitetet, të qëndët përgjimore, dhe temat e masterit, temat janë tema konkrete, të cilat zgjidhin një problem. Dhe me këto para të fituara, universiteti arrin të paguajë bursa për shumë e shumë student. Atëherë, një nga mënyrat për financimin e universitetit do të ishte edhe profesor, do të ishte edhe puna për të tretë, e cila do na krijonte në mundësi, jo vetëm mundësi ekonomike për zhvilluar ambientet, për mobiluar fakultetin, por edhe të jepim dhe bursa për studentët e cilat. Profesor, tani, më fal. Këto çfarë çështje? Prioritetet. Çfarë pra? Në çfarë? Ne vetëm na lën të punojmë edhe herë, punojmë për të tretë dhe ne gjejmë aq para sa duhet me majt universitetin. Këto të gjitha janë absolutisht të vlefshme për të marrë në konsideratë. Dhe janë arsye, pas arsyesh, para arsyesh, para arsyesh, pse më ra goja që ditën e parë që duhet të flasim. Duhet të flasim, duhet të flasim. Duhet të flasim, duhet të flasim. Okej. Okay. Rëndësi ka që po flasim. Tere, zoti kryeministër, mund të vash. Ti pse më ndërpretëshit se do themi. Shiko, jo, më nuk shikoj fare, do mbaroj unë pastaj do flasësh ti. Gjop. Ti mos apo do të na tregosh që prap dori një grenc. Dhe për të qenë konkret, këto që sapo u than, dhe të tjera, është mirë të shkruhen. Ne aty ata të dy që janë me mua mbajnë shënime dhe të gjitha këto ne i regjistrojmë dhe i fusim në gjithë shënimet e këtij dialogu. Por është mirë që këtu jeni ju, të tjerë na dëgjojnë, të shkruhen edhe tek faqja që kemi ngritur, të futen aty. Në mënyrë që ti analizojmë, ti trajtojmë dhe ti adresojmë ato që janë të adresueshme. Pra është mirë që të lënë gjurmë, sepse janë gjëra që ngajherë, jo këtu, po në çdo shtet, edhe në shtetet më sofistikuara, për pak gjë domthonë ngec diçka që hap një perspektivë për bërë një punë të mirë, për pak gjë, për një mos përputhjet një ligji me një ligj tjetër, për një urdhër apo për një dispozit të shkuarës që ka mbet atje, etj. Kështu që një pyetje drejt për drejt për ta e mor, jo, prit se e mori. Unë ja preva fjalën, po do i ruaj radhën atij. Atëre, zoti kryeministër, ajo që ju thoni për tarifat është diçka e bukur, pasi futet në mes dhe meritokracia, që ai që ka mesatare 9 është ekselent, ti subvencionohet ajo tarifë që paguan. Dakord jam. Po çështja është japim dhe bursë. Japim dhe bursë, shumë më mirë akoma, jam ekstrem dakord me këtë. Po çështja është që neve jemi realist, nuk është se na vret ajo tarifa 250.000 lekë master e bachelorit që neve paguam. Pasi ato 250.000 lekë, neve mund të alajmë, do punojmë një muaj dhe alajmë. Çështja është neve na vret ajo tarifa 2.100.000 lekë e masterit që paguajmë. Edhe çështja është këtu, të ajo 2.100.000 lekë shi okej, okay, jam dhe akord të apaguaj për këtë shërbim që më jepet. Po qëfar shërbimi më jepet mua më shumë se bachelori në master? Këtu unë nuk e kuptoj, pasi unë jam të njëta sal, vetë njëtit pedagog, vetë njëtit laboratore, dhe duhet të paguaj 2.100.000 lekë për të njëtin shërbim.
Atëherë, nëse çmim i masterit është 2 milionë 100.000 lekë, njësoj sigurt vemi te një shishat fruta perime dhe ti themi, me sa e ke masterin? Me 1 milion viti. Okej, më bëj 2 vite. Kontribon shteti një lloj si në master dhe në bachelor të njëjtën sasi ose përqindje? Këtë, kjo është pyetja ime e para. Quna, ne... Imi të njëjtën pikë, quna, po diskutojmë. Ne nuk do bëjmë asnjë shpikje. Shpikjet i kemi provuar në të shkurën dhe në kanë quar dëm generatat tëra. Kemi shpikur vëndin më... Kemi shpikur fanarin ndryqus të komunizmit edhe ram të gjithë nërsirë. Shpikëm piramidat edhe ram të gjithë ngropë. Shpikëm dhe një mënyrë jetese që kush nuk paguan është më i zoti, kush ka pronën e tjetrit është më i fortë, etjerë, etjerë. Dhe të gjitha këto, na sjellin këtu shpikëm edhe shqyrin e dyret universitetit brenda një viti trefishuam numrin atyre që futeshin në universitet, pa i trefishuar mundësit, mjediset, buxhetin e tjerë, etjerë. Pra në një shpi që ishte bërë për të bajt maksimumi 10.000 veta gjdo vit, ne hapëm dyret në 2009, i bëm 30.000 veta. I bëm 30.000 veta dhe më thoni ju mua tani, përfiturohoni për një moment, sikur në familjet tuaja, me ato të ardhura që kanë prindrit, me ato mundësi që kanë prindrit, të shfaqen dhe dy familje tjera, t'ju futen në shtëpi brenda, dakor, dhe t'ju kërkojnë timbani. Nuk. Dhe prandaj, ky është një proces, ky është një proces që nuk mundet dot të bëhet sa hapen mbyllësit, dhe ne nuk mund të bëjmë shpikje. Ndërkohë që, për sa i përket masterave, këtu masterat këtu u janë bërë, ne kemi numrin më të madh të doktorëve të shkencave për kilometër katror në botë. Në botë. Okej? Në botë. Numrin më të madh doktorëve të shkencave, të profesorëve për kilometër katror. Për mastera pasaj nuk diskutohet se çfarë bën. Kështu që okej, kjo është një gjë e trashëguar, ne kemi filluar ta kurojmë edhe me ligjin për arsimin e lartë, kemi vënë një bazë, duhet të thellojmë dhe të përshpejtojmë. Kjo po, ose mund të bëjmë shpikje. Dhe masteri është një investim. është një investim, se kush mbaron, pastaj ka të tjera benefite nesër. Lutem do mblesh të respektoj radhën se unë shoh që ka. Jo unë mbarova, po të respektoj radhën e tjerëve se ti fole një herë. Më fal, mund të flas? Fole? S'të mbajta mend unë? Jo, po mbështes se ato që ka para fundsi, po të bëj një shembull konkret dhe tani dua po të ja disa shembuj. Jemi në mikrofon. Më vjen shumë keq se ju drejtohen juve, në kohë që realisht ju drejtohen profesor Hastos, pasi unë jam në master dhe në gjithë të kohë nuk kam bërë një herë një udhtim në master për transport. Nuk kam bërë një herë një udhtim për të parë se si shtrohet një zhavor, një bitum, etjerë. Profesorët janë të njëjtë, si në bachelor, si në master. Pagohen po një lloj, si për orët që bëjnë në bachelor, si për orët që bëjnë në master. Nëse nuk po rregullojmë dot tarifat, a mund të rregullojmë, ju lutem shumë, cilësinë e arsimit? Se mua personalisht kam kaq shumë vite, dhe unë vi nga prindër që janë mësues, kam edhe gjyshin, brezi i tretë, që ka qenë po mësues, dhe cilësia e arsimit është katastrofë. Dëgjoj. Nëse se gjithçish ka po bëhet tarifat. Po tarifa nuk e justifikojnë fare cilësinë e arsimit. Në mënyrë kategorike, në master ajo 2 milionë 100.000 lekë nuk justifikon asnjë lloj gjëje. Një udhtim të vogël, rrugë po shtrohen kudo në Shqipëri. E kuptoj. E kuptoj. Por ki për njëra o tjetra. Kuptoj pra. Po ki për arsysh. Ki për arsysh që arsim cilësor është një fjalë që thuhet shpejt, po është një sfidë që kërkon reforma, luftë, durim dhe mbi të gjitha disiplinë të madhe që Po kurse më di që më shkon. Të lutem shumë tani, ha mundësi të flasun. Ti ke shumë të drejtë që po vdes, po problemi është që si mundem unë të t'ja përgjigje për 30 vjetë shmëndurira që janë bërë këtu. Kështu që të lutem shumë tani.
unë po ndaj me ty halin tim, ti po ndaj me mua halin tënë, dhe po të them që mos haro ato që ndodhi në 2009, do thush që shpënduhet mua kjo, sepse ne sot, generata juaj sot, dhe ata që ishin këtu, dhe vajza që nuk kupton se çfarë është edukata, është viktim e asaj që është mbjell 20 vjet përpara, në një sistem arsimor që ka qënë për sëmbrapshi, që në klasën e parë e deri këtu ku keni ardhur. Nuk është kjo një histori që është thjesht çështje muresh, çështje kaldajash, çështje bibliotekash, është shumë kompleks. Dhe ju keni shumë drejt, po dhe profesorati, dhe profesorati nuk krijohet se u mblodhëm sot në protestë dhe nesër duam të kemi një profesorat që tjetë si që. Dhe mos haroni dhe një gjë, që ne deri dje kemi pasur 25.000 student part-time, do më thënë, më falë, nuk t'intereson, ndjes, sepse me ndohë që t'intereson. Unë dua vetëm të di, a do bëjmë disa ultimit për shollën, a do bëjmë disa praktika mosimore, ju lutëm, nuk po ju atërkoj që ultimatum. E kuptoj shumë mirë se qa do t'dish, kuptoj shumë mirë se qa do t'dish. Unë përpoqja që të t'japë mosin të kuptosh se nga nisemi për të kuptuar se ku mund shkojmë. Nuk ka popull, nuk ka individ që mund të ketë sensin e të ardhmes nëse nuk ka sensin e historisë. Që mund të ketë sensin e të nesërmes nëse nuk di ku ishte dje. Nuk ekziston kjo. Ju nuk doni ta dini ku ishte dje, jeni në drejtën tuaj. Por un po ju them që deri dje nuk bëj asnjë akreditim universiteti. E dini ju që ne kemi marr akreditimin e cilësisë më të lartë europiane që është akreditimi i organizatës angleze, kompanisë angleze, dhe për çudin time, në gjithë dokumentat e akreditimit, nuk ka dalë kaq katastrofë kjo puna universitetit. Ka ndalë universitete në gjëndje shumë problematike, ka ndalë universitete në gjëndje jo katastrofike, po dhe. Pra, tani, mos haroni asnjëherë se nga jemi nisë. Ka i lidhëm. Masterat nuk njihen. Në Europë masterat nuk njihen. Bachelori po, masteri jo. Nuk pinuj. Okej. Okay. Yeah. Kush ka në i merat tjetër? Unë kisha të shka. Në rrëthë parë do doja që asnjë nga shokët, shoqe student, mos të më ndërpriste, të më dëgjoj deri në fund, pa ndërhyr, pa ndërprer. Në rrëthë dytë, qëse ka dikush që të ndezi këtë kondicionerin, se këtu është pak vap, shumë vap. Së është e mundur? Ka lidhe, nuk lidhet me kondicionerin vapa që kemi gjithë bashkë. Atëre, të gjitha kam disa çështje. Do përmend edhe referenca në ligjin e arsimit të lartë me nën dhe me pika. Dhe çështja ime lidhet me këto nënë të ligjit, gjithashtu dhe me rregulloren e fakultetit. Para se të filloj do them diçka të shkurtër që nuk e kuptoj që se si gjejnë zgjidhje shqetësimet e mia tek ju, që jeni kryeministër, se normalisht logjika më thotë zgjidhjet gjen në dekanat, në brenda në fakultet ose te maksimumi te Ministri i Arsimit, po megjithatë po e shtroj. Atëherë pika e parë që un mua më shqetëson është kopimi në provime. Në bazë të të drejtave dhe detyrat e studentit, të cilat gjenden lehtësisht tek faqja e UPT-s www.upt.al, paragrafi të drejtat e detyrat e studentit, nën me kreun shkelja e rregullave pika 1. Unë e kam lexuar dhe shkurtimisht po them cila është për këtë akt, cila është ndëshkimi, cila është disiplinimi. Dhe është në mënyrë të përshkallëzuar dhe fillon që nga vërejtje me shkrim për studenti që kopjon, kalohet pasaj në përjashtim një vit nga universiteti dhe fundit final është përjashtim përgjithmonë nga universiteti. Qartësisht, sigurisht nuk e vë në dyshim që ka studentë që nuk kopjojnë,
Janë shumë të rregullt me rregulloren, por ka dhe studentë që kopjojnë. Edhe më interes, më jam i shqetësuar për pjesën e dytë që kopjojnë. Qartësisht rregulloria flet vetë, nuk ka nevojë për interpretim. Pyetja ime është ose se ajo që ka më shqetësuar mua më saktë, është pse nuk zbatohet rregulloria për studentët që kopjojnë. Do doja mendimin tuaj, pas e të përrejt e pika e dytë. Tani, edhe për të kap në kopje, mua do më angazhoni. E parashtrova në fillim që nuk e kuptoj se si mund të asini ju problemin tim, po me që se keni ardhur... A shpikoj? Po. Kanë qeshur disa tjerë kanë përqeshur, disa tjerë s'kanë kuptuar fare asgjë, kur unë kam thënë që pse në këtë moment duhet një pakt me qeverisë dhe studentët. Sepse studentët, maksimumi që mund të bëjnë, është bëjnë këtë që po bëjnë, protestojnë. Por, më shumë se kaq nuk bëjnë dot. Qeveria maksimumi që mund të bëjë, është të hajë shpullën që hëngri, të bëjë ato ndërhyrjet e veta me buxhetin dhe përmirësimin e konvikteve, karta e kujtimon, por nuk hyn dot në universitet, nuk futet dot. Domthonë këtu më shumë se tre çereku i çështjeve janë çështje të organizimit të brendshëm të universitetit, të leadershipit, të mënyrës si funksionon senati, të mënyrës si funksionojnë vetë studentët etj. Nëse ne bashkarisht bijem dakord që kjo protest nuk fiket si flak kasht, dhe nuk mbetet thjesht plotësohet pikat ose dhe vetëm të aq sa mund plotësohen të plotësimit të pikave, por shkon më thellë dhe adreson të gjitha këto, atëherë ai pakti për universitetin duhet të jetë një pakt angazhimesh. Dhe prandaj thash që studentët në çdo universitet duhet të zgjedhin një përfaqësi të tyre për ta ndjekur në mënyrë periodike. Unë jam gati ta bëj. Nuk kërkova rektorët, unë po them studentët. Unë jam gati ta bëj këtë gjë. Dhe t'ju them drejtën shumë sinqerisht, sa do kisha dashur të isha në protest dhe ta udhëhiqja vetë të protest, ju nuk e keni ide. Nuk e keni ide sa do ta kisha dashur këtë gjë. Por më ra mua tani të bëj këtë pjesën që t'ju them, hajde flasim, hajde më kështu po më shkon kjo pjesë e jetës politike, duke ju lutur atyre që zuan flasin, hajde flasim. Dhe dje në Vlorë, njëri thoshte s'flasim me ty se na mbush mendja. Tjetri thoshte jo, po t'flasim me ty e psojmë siç e psoi Luli. Që mos apsoni si Luli, duhet të flasim dhe duhet të jemi serioz në angazhimet që marrim. Unë jam shumë serioz në këtë gjë. Ta shikoni vetë. Ju do mbaroni protestën, unë do vazhdoj. Dhe ky element që the, kërkon një angazhim përbashkët. Se kjo ndodh, ti e the me butësi, po unë e di që kjo është një katastrofë punë e kopjeve. Shmënduri. Por, kjo kërkon angazhim përbashkët të universitetit dhe të qeverisë me disa pika më vete, konkrete, që si do adresohet kjo problem. Se unë jam kurios di, është përjashtuar në njëri për kopje në Republikën e Shqipëris? Sa kam shënë unë, prej 5 vitesh asnjë. Ka pasur në njëtë përjashtuar për kopje Republikën e Shqipëris? Asë në matur nuk përjashtuar. Asë në matur nuk përjashtuar. Tregut pra. Edhe pastaj, rinë të kopjojnë telefon ato që ju thonë që duhet thonin takimin me kryeministrin. Të lutem, nëse mund ta vazhdoj pikën e dytë. Pika e dytë që e kam shkruar me temën aktet e rrugëqarisë prej studentëve. E cila gjendet po në këtë të drejtat e detyrat e studentit, paragrafi shkelje rregullave. Përmendet një term aty, aktet e rrugëqarisë. Dhe po përmend shkurtimisht disa, sepse ish prejmisht. Do? E thot ligjish prejmisht këtë. E thot rregulloria e brendshme e UPT-s. Ligji thot këtë, ligji thot në nënin 33, pika 3, ligji është simi të lartë, numër 80, viti 2015, thot në nënin 33, pika 3, që shkurtimisht parimi, se kisha me vete, po nuk më lënë që ta merja këtu, thot që gjdo i alë, institutja është simi të lartë,
ka rregulloren e vet të brendshme dhe është e përmendur në ligj. Gjithashtu në një vend tjetër ligji thot, gjithashtu tek neni 68.1 thot që të gjitha masat disiplinore për mos zbatimin e rregullorës së brendshme merren nga fakulteti. Do përmendja disa, sepse i kam fotografuar, i kam fotokopiuar, por nuk më lanë. Atëre, e para është vizatimi i këtyre skicave të ndryshme në muret e klasave. Vizatime nga lloj-lloj, në përmasa nga më të ndryshmet, etj. Unë i kam muret e zyrës të më vizatim. Jo, se këtu të lutë, tu nuk është ferm, këtu është fakultet, është universitet. Pjesa tjetër është ka simbole, jo, duhet të mbaroj të gjithën, pastaj merr fjalën. Ka simbole të nazizmit të vizatuara në muret e klasave. Dhe kjo jam i shqetësuar. Jam sinqerisht i shqetësuar me këtë. Më duket jo normale. Gjithashtu edhe një pikë tjetër tek ajo që unë do e përfshija te aktet e rrugëqërisë është dëmtimi i bankave. Zhgaravitja mbi to, vizatimi lloj-lloj figurave. Një sekond, lutem. Ka rëndësi se i zgjidh apo si zgjidh. Është po bësh bisedë ime me të, ju lutem dëgjojeni kur të mbaroj merrni fjalë. Ju kam dëgjuar, më dëgjoni. Do vjen dhe më të rëndësishme se këto. Unë në base gabohem, po ti se ke bërë shkollën e mesme në Shqipëri. Kam bërë në gjimnazin Ali Demi Vlorë. Vlorë ke bërë? Po. Pastaj? Pastaj kam ardhur këtu, në bachelor, tani jam në master viti 5, ingjineri hidroteknike, master shkencore. Atëherë kam edhe më shumë respekt për ty. Mendova që ke bërë shkollën e mesme jashtë, se edhe nga mënyra e të forë më dukë sigur ke qënë Greqi. Ke qënë? Jo. Ke qënë? Okej. Okay. Keni ndonjë koment për të, apo të vazhdojmë te pika tjetër, ose ndonjë mendim? Ni, i dashur. Në një kohë tjetër, do thosha që ju që jeni mbledhur edhe bërtisni çdo ju jap atë dheu, pyetni veten çfarë mund t'i jepni ju atë dheu. E thoshte një burr shumë i madh se unë këtë, dhe do ju thosha që atë dheut nuk ju kërkohet për fatë mirë t'i jepni jetën, nuk ju kërkohet për fatë mirë asë që t'i jepni djersën e balit në për ara e në për kantjere, po i kërkohet t'i jepni edukatën dhe respektin për mjedisin ku jetoni. Dhe gjitha këto që ngriti djali, për shumicën një duken si shtes kati pa leje në biset, sepse duket gjë më normale që të zhgaravitet, të vandalizohen bankat, të bërë. Kështu që mua më ke vënë çik në pozitë se s'di tani se po të bëjmë me ty, po më dalin edhe këta jashtë tash mua. Po këtë unë në klasë për veten, kemi keq punën ne në klasë qetësimi që ka. Kështu që lëre për momentin këtë. Jo, do vazhdoj me pikën 3 që është edhe pirja e duhanit. Se do na ikin këta. Po mirë. Do na ikin, më dëgjoj mua, do ngjerim vetëm ne dy pastaj. Na ikin edhe do thon, do qohen dhe këta do thon 8 pikat, i ikëm s'duam dialog, se po filloj dialogu, qa duhet bëjmë ne, si duhet jemi ne të pastër, si duhet mësojmë ne, si duhet mbajmë shkollën pastër, këtu pasaj s'kemë njëri. Po kaloj të një qështi që është edhe më rëndësishme. Është... Edhe mbyllet, të fundit dhe mbyllet. Pas të regulores për sesionat e provimeve, pika 9, thuhet që kur balafaqohet provimi, rezultati marrë prej provimit bëhet me tezën e zgjidhur nga pedagogu. Unë jam viti 5 dhe në asnjërin prej këtyre 5 viteve nuk ka ndodhur kjo. Dhe kjo lë vend pastaj për vlerësim subjektiv. Nësa në moment që është teza e zgjidhur, është ballafaqësuar, nuk ka nevojë sepse flet vet. Dhe ky është një tjetër shqetësim. Do kaloj te shqetësimi te shqetësimi tjetër. Sënimi fundit, apo e para fundit. Sënimi i orës së mësimit. Në bazë të statut... E vlonjati më konstruktiv që kam njohur në jetën time.
ta mbaroj. Në bazë të statutit të Universitetit Politeknik të Tiranës, neni 57 pikë, do lutem mbajqetësi. Ishte djen vlorë. Neni 57. Ishte ngrëm. Jo, nuk ishte vlorë. Neni 57.1 thotë që ore mësimit është e pacënueshme. Një shqetësim që un kam, është që po flekam dhe eksperiencë personale në departamentin tim në lëndën e mësimit, pedagogu nuk vjen në mësim. Nga fillimi i shkollës, data 29 tetor, deri sa filloi protesta, janë deri diku 5 javë mësim. Ngarkesa mësimore për atë lëndë është 2 orë leksion në javë dhe 2 orë seminar në javë. Herë 5 javë 10 orë leksion dhe 10 orë seminar total. Realisht ka bërë pedagogu 0 orë seminar gjatë dyre 5 javëve edhe 3 orë leksion. Dhe mos më ndërprit. Dhe kjo është shkelje e hapur dhe mund madje jo vetëm që ngrën si këtë si problem, po dua përse nuk zbatohet, dua gjithashtu edhe që të merret mas disiplinimi në bazë të statutit të Universitetit Politeknik të Tiranës për personelin akademik në lidhje me këtë pjesë. Komenti juaj, ju lutem, mendimi juaj. Nuk kam mbaruar. Un jam absolutisht dakord me gjitha ato që thua. Vetëm një gjë do komentoja unë, që në këto pikat bëja leat, se je vetëm, bëja leat të tjerë, je vetëm, bëja leat të tjerë, dhe refuzoheni pedagogun që nuk vjen në orë të mësimit, refuzoheni. Unë këtë kam refuzuar, se kjo është më e rëndësishme se sa gjitha pikat bashkë. E kam rritur në dekanat edhe nuk më jepet asnjë lloj rezultati. Nuk dua. Je vetëm, prandaj. Dua rezultat. Bëja leat. Dua rezultat. Dua rezultat, dua zbatimin e rregullores. Pre, dëgjoj. Juve këtu. Keni sjell kryeministrin, e kuptoni? E kuptoni forcën tuaj ju apo e kuptoni forcën tuaj? Keni sjell kryeministrin këtu. Kryeministrin. Sikur ju jeni bashkë kundër këtyre padrejtësive në universitet, do të ndryshoj situata nga këshu, vetëm nga solidariteti për të drejta, ama. Jo solidaritet për të bërë, se ka dhe raste që ju turën pedagogve se nuk marrin do të pesën edhe thonë kërkoj lek. Ka dhe nga këto, kam parë historira të mërshme me sulme, me gjuhëti shtrikash dhe pedagogve nga katranjos. Por, kur vjen puna tek pedagogët, që shkelin drejta tuaja, je interes ju, po ju me një daljen rruga tje dhe ngritët gjithë dynja në këmë. Po sikur të ngrihet gjithë klasa, thot, o të vi këtu pedagogu dhe të merret masë për pedagogu në nëzëm dere në universitetin. Si bëhet, si kujtoni, po ama me drejtën. Kush ka drejtën me vete dhe kush arin të bëj aleat për drejtën, nuk ka gjë që ndalë. Kështu që ti ke vetëm një problem, je vetëm. Tregojani me fakte. Jo se me tregojani me fakte. Do kaloj tek ligji i arsimit të lartë për në lidhje me kartën e studentit. Neni 100.1 thotë dhe shumë qartë ligji që studenti të pajiset me kartën e arsimit. Dhe kjo nuk është tani, kjo që do them unë nuk është kërkesë, sepse kur ligji garanton, është e drejtë. Kur ligji garanton nuk ka më bën. Është e drejtë, mos e zgjatë. Është e drejtë. Dua të disiplinim ndaj personave përgjegjës. Është e drejtë. Për këtë çështje. Është e drejtë. Dhe diçka tjetër, në lidhje me... Jo, e fundit këtë dhe. E fundit. Në lidhje me auditimin, në lidhje me kontrol në cilësisë të brendshme, i cili si pas ligjit arsimit të lartë kryet nga instant, nga brënda për brënda fakultetit, dhe në lidhje me kontrol dhe jashme që do t'i vinë fakultetit, po që bëhet nga instansat e Ministrisë Arsimit. Ligjit arsimit të lartë thot që në fund të çdo semestri, vjen kontroli i cilësisë së brendshme edhe bën anketime për studentët. Unë jam semestri 3, kanë kaluar 2 semestra dhe nuk e di, është bërë në 2000, është bërë në qershor vjet një farë pyetësor, nuk e di, përfshihet brenda anketimeve apo jo, po edhe sikur të përfshihet, jemi një semestër mangut, pra që mungon një anketim nga jashtë për të kontrolluar cilësinë këtu. Qartësisht pjesa që flet ligji për në lidhje me këtë çështje nuk zbatohet, përse nuk është marrë masa disiplinimi ndaj personave përgjegjës. Siç është drejtoria e kontrollit të cilësisë së brendshme,
apo kushdo qoftë. Duhet të them dhe një, duhet të them diçka. Them diçka. Mbarove? Po, mund të flisni. Patjetër, i vë pak vaj, duhet të them diçka. Kjo histori që po zhvillohet ka shumë aspekte pozitive, ka aspekte vetë shumë negative, por që janë aspekte negative që ndihmojnë për të kuptuar edhe më mirë smundjet e universitetit dhe edhe më mirë edhe një lloj krize të këtij brezi. Por një nga gjërat shumë pozitive është që unë kam thënë dhe përsëris ka qenë një shuplak për qeverinë. Dhe ky është një virtyt i demokracisë, sepse qeverit, sa do të mira, sa do të përpiqen, asnjëherë nuk janë në gjendje të jenë të pagabushme, jo, po edhe të mos lënë boshllogje. Kështu që ka qenë një shuplak për qeverinë. Për sa më përket mua, unë kam thënë dhe e besoj shumë fort që ky vend mund të shkojë përpara me më shumë shpejtësi nëse ata që qeverisin e bëjnë këtë gjë bashkë me njerëzit. Është dukur si slogan, është dukur si muhabet, po unë e besoj shumë këtë gjë. Dhe nëse kam marrë pjesë ndaj shumë dëgjesa në për Shqipëri, duhet gjuar njerëz që mblidheshin atje dhe kryesisht mblidheshin njerëz që ishin të lidhur me partinë tonë sepse njerëzit nuk i kanë dëshirë këto gjëra. Kjo për mua, kjo që po ndodh është një potencial shumë i madh. Dhe unë ju jap fjalën që unë do vi prapë këtu. Edhe kur të kaloj kjo histori, do vi prapë për sa i përket Fakultetit Arkitekturës. Do t'i shikojmë gjërat në detaj. Do shikojmë edhe hapësira, laborator, nuk e kam idenë se çfarë bëhet brenda, më thënë drejtën tash, mos flas kot. Do shikojmë, do diskutojmë, edhe jam i bindur që dhe ata që ikën dhe që nuk janë ngelca, do jenë të interesuar për këtë gjë. Por e përsëris, dhe kjo është shumë e rëndësishme të kuptohet, që në qoftë se ju, gjithë të gjëra që i ngrini në këtë valjë, nuk do t'i haroni nesër, por do t'i keni disa prioritete tuaj si student që këtë nuk do t'a tolerojmë më, këtë nuk do t'a tolerojmë, disa fenomene që janë shumë bezishme, t'i jenë sigur që shumë gjëra do ndryshojnë, t'i jenë sigur që edhe stafi pedagogjik do të shkundet dhe këshumë e rrallë. Përsa i përket, pasaj t'a tha shumë konkrete, që do të shikoni në vijim, që ne do t'i përgjigjemi pikave, ja u thash gjë e parë, efekti i parë i pikave është tarifa, që do shikoni që një janari që s'do jeni detyruar të paguani ashtu si që do të kështë paguar. Pikat e tjera janë gjitha, si pa, janë gjitha duke u punuar, por do të shikoni që ne do të bëjmë shumë më tepër se kaq. E kuptova, Gjan, e kuptova, të thash që gjitha këto duhet të shihen me seriozitet dhe në çdo detaj. Dhe përgjegjësitë tona të gjitha do të dalin në çdo detaj. Jeve pak vajzës, profesor, lutem, mos e merr pra. Profesor, mos le, jo, jeve pak, jo, lutem, jo, të lutem, jeve pak vajzës. Çuna, një shumë të shkurtër. Profesor, nuk bëhet kjo tani më shumë, jeve vajzë. Ja, profesor, të lutem. Jeve vajzë. Ja, dash, është vetë. Jo, ma kuë, kush kuë, jeve pak vajzë. Jepa pa vajzën së flasin. Po mi më pse e bënë këtë gjë tani, se e profesor. Tani, vajza ka 2 orë që kërkon fjallë, mikrofoni ka ngella ty ta i pëllë. Po jo, më jo, jo. Po s'ta kërkoj njëri këtë gjë. Po e kërkoj ne, më. Këmë? O, profesor, për lutëm se s'ka le të tani është, tani është një vajzë që ka kërkuar fjallën dhe një se këtu je prapë, do flasin prapë. Jo, po jo pra, jo. Jo, lërë të flasin jo tani. Në basë me mund të flisë. O, zdo. Je profesor, po. Tani ajo ka një orë që e shkreta mundohet të marrë mikrofonin, ka ngellë mikrofoni atë, tani da të flasë. A, u të shumë. Dhe. Atëherë, kur doli ai njoftimi që duhet ta paguanim tarifën e shkollës në të Fakultetit të Arkitekturës para datës 15 dhjetor, se ndryshe nuk hynim në sezon, unë konkretisht dhe shumë studentë të tjerë kanë paguar atë tarifë. Si do procedohet me ne që e kemi paguar tarifën, se këtë pyetje unë mund e kësha bërë dhe drejt për drejt zotit administrator, por zotit administrator, kur e kemi kërkuar për takim nuk ka ardhë, dhe sa po ju shfaqët, erdi dhe zotit administrator, se nuk e dini mas të fityrë. Konkret, ja, ku është, se po ju a prezentoj. Konkretisht, si do procedohet me ne? Tarifat
tarifat nuk i vë administratori që t'jemi të qartë. A vë njoftimin për ne, ne prandaj u detyruam. Të, përgjigjem. Tarifat nuk i vë administratori, administratori thjesht ekzekuton ato që vendosin. Dhe unë besoj, si do zgjidhet këtë e keni me universitetin, po unë besoj që kush e ka paguar duhet ta marrin mbrapsht. Këtë besoj unë. Dhe besoj që s'ka arsye që mos kthehet mbrapsht. Përderisa edhe si mas që lidhet me çfarë po diskutojmë, do hyn fuqinë janar. Kështu që normalisht do t'ja u kthejmë mbrapsht. Domthonë ju keni paguar atë që do të paguani në janar apo? Okej, kështu që në janar faktikisht do t'ja u kthejmë mbrapsht. Shëndetje. Jo. Atëherë, unë jam student. Qeo i djalin brava që tha, i kam dhënë fjallën time në parlament gjithmonë kur duen që sa liu të flasëm gjatë të një adhash unë i dhe dhe. Atëherë, një sekundë. Kushe mori fjallë? Jam. Një minutë mos e ka edhe, një minutë atë gjemë. Po të lutëm tani, a ka mundësi të ashtë të flasësh profesori foli, sa desh, në në flasështi? Që problemi të tarifët, një masë e shkencor, për inxinjerit e pakuaj 100.000 lek. E kjo është një problem që për ne është i pa përbaldushëm, për familjet tona, do me thënë, sepse dhe cilësia këtu është e njëjtë, si që thaj dhe nga studentët në përpare, nëse për këtu një dator mërsimi, një të gjera marim, këtë jeshtë pakuaj më shumë. E diskutuam edhe? Unë bërë një pytje, konkrete, sash, a kontribon shteti një loj, si në master, si në bachelor? Dhe për pjesën e praktikave mësimore, ne qemi të fakultet inxinjerisë të ndërtimit dhe, do me thënë, ne nuk kemi zgjidhje se ku t'i bim praktikat, ne mbarojmë pjesën e mësimit dhe praktikat mësimore i kemi ne të vend i gjenë. Është problemi praktikave e kam dëgjuar në çdo vend ku kam vajtur dhe është shumë e drejtë, nuk diskutohet. Kemi bërë disa diskutime të brendshme për si mund të adresojmë dhe ndërkohë do punojmë me fakultetet, do punojmë me pedagogët për të parë se si do adresohet. Që do të adresojmë, do adresojmë. Tani si, sa, etj, mos më kërko sot se do të them gjëra që s'ka janë të kthjelluar plotësisht. Po që e kam dëgjuar të gjithë këtë punë praktikë. Sepse institucione, do me thënë, inxinjerat duhen institucione, si aluizëm, hipotekë, si qemi në inxinjera, ose ministrija infrastrukturës. Pa tjetër, është një temë që e kemi diskutuar. Jepja fjallën, po o do thua është në i qudi tani, jo do thua është, po që se ke qudi, mos fëllë. O do jetë në i gjë tani që do në abisë është gjithë, ose... A njerëzore, emocionale. Po i them ka diu tha që këtu nuk merret dieta kollaj. Dhe unë për veten time kur kam qenë student e merrja dietën flas para 20 vitesh e kam qenë me 10.0. Dhe shteti më jepte 60.000 lekë për atë 10.0. Po pedagogët që më jepnin mua mësim, jepnin shpirtin në auditor. Tani kërkon. Po i them ka diu, do nga qeveria ti marrë shpirtin pedagogëve. Dhe po i them ka diu që në qoftë se një pjesë e pedagogëve këtu në këtë fakultet kanë hyrë nga Oxhaku dhe nuk bëjnë mësim, s'ka për të marrë kur dhjetën. Dhe s'ka për të patë kur ekselent. O do riparohet nga brënda kjo sistem, do thëmë pedagogët të përmbushin kriteret, ose këtu flasim kotë. Dhe pengesa për të thëmë dhe njerë, janë rektoratet, ministria dhe senatet. Falë, rektorët, dekanët, i kam zgjedhur unë, apo i kemi zgjedhur vetë, që të më bëjmë marveshën e fjallës, tani se mi dakord, mua mund të më kërkoni edhe që t'ju jap garanci që për vitri do shkojmë plazh gjithë. Po problemi është rektorët dhe dekanët. I kam zgjedhur unë, i ka zgjedhur qeveria apo i kanë zgjedhur vetë? Kemë ardhur në çastin që zgjedhim të keqen me të vogël. Më fal, më bëj përgjigje këtu njerëz, se na dëgjojnë të tjerët. Rektorin dhe dekanët i kanë zgjedhur vetë apo i kanë zgjedhur qeveria? Zgjedhja e imponuar. Si është ai? Keqja më e vogël. Çfarë forme është imponuar? Zgjedh të keqen me të vogël. E po të mirën më të madhe e zgjedh vetëm kur martohesh. Për të tjera të zgjedh keqe më të vogël. Edhe kur martohesh bile, duhet të kesh, edhe kur martohesh, inshallah ka ecur ty që në fillim se mua mund të shkoj që të më eci tamam. Në rregull pra, tani çfarë them unë, keqja më e vogël. Zoti kryeministri.
Po më falë. Martin Popovlevu, pedagog për Fakultetin e Inxhinierisë të Shtetit. E nisa dhe unë me Gonizë të shkrojtë, por gjithësi po duhet të dalë një çështje masë pak më të dedikuara. E para, lidhur me klasifikimin e masterit shkencor dhe profesional. Kam vënë re gjatë kohës, që një, edhe gjatë se kohë, për pas, në fundit, që një kalim ose dëshirë të plot të kaluar nga masteri profesional shkencor tek shkencori, apo dhe për të larguar nga privati për të shkuar shkencor tek nga publiku për të shkuar shkencor tek privati. Një ndër pika që hamëndsoj, po gjithësi kjo është për të parë, lidhet dhe me licencimin. Ne kemi licenca profesionale, e cila masteri profesional, kush përfundon, nuk i jep të drejtën të marrë licencë. Prega pak për para, që kjo është i pik që ne po diskutojmë aktualisht, sepse kjo na u ngrit edhe tek nga një grupi fakultetit drejtësisë mos gabohen, edhe nga një grup tjetër, kështu që këtë po e adresojmë, sepse është vërtet që thonë. E dyta, lidhet me oponencën që përmendë edhe profesor Floj. Lidhja e oponencës, unë mendoj që është një, në sytemi, është një aset i shtetit, kërkon të certifikoj një produkt. Nëse oponenca lidhet në dorë të disa institucioneve dhe nuk është monopol, unë nuk them që ka të gjithë fuqinë për të marrë universitet, po duhet deleguar një institucion. E mendoj dhe them, pa tjetër universitet, po në qopë se e la një institucion në varësit qeverisë dhe një institucion publik, si që është universiteti, në këtë rast prodhon një konkurencë fiktive. Dhe unë them që kjo duhet, në sytemi duhet zhjithë. Kjo është pika e dytë që mendoj që adresohen dhe për detë në kundet jush. Unë dojë përsërisë ato që thash, që do ishte mirë, do ishte dhe më thënë ndihme çmuar, si kur jo thjesht të propozoni, por edhe të ahidhin letër opinionin tuaj të artikuluar, do më thënë, me disa gjëra, jo, tuaj në kuptimin si, po, tuaj në si trup, do më thënë, me disa aspekte më të detajuar, në mënyrë që ne ta shikojmë, sepse realisht, seriosisht, gjëja që mua më ka rëngoja gjithë kohë, se ne diskutojmë tu financimin e universiteteve. Nuk mund do të universiteti të financohet në kushtet tona sidomos, thjesht nga tarifat dhe nga shteti. Thjesht nga studentë, universiteti duhet financohet nga burimet të tjera, duhet financohet nga tregu, universitetet tona duhet të dalin në treg. Universitetet tona s'kan dalë treg, dhe dalja në treg nuk është thjesht ajo pjesë që mund të bështetë. Dalja në treg është dhe pjesë që mund të bështetë me privatin, aty nuk të hynë njeri në mes, si që bëjnë gjithë. Dhe tjetra me nga fondet komunitare të Bashkimit Evropian. Ne jemi faqja e zezë si universitete në raport me çfarë mund marim nga fondet Bashkimit Evropian. Po të shikosh gjithë ato universitetet e rajonit, po shkojmë në Europë, të rajonit, ne jemi faqja e zezë. Faqja e zezë si universitet në raport me mundësit që janë për të marrë nga fondet komunitare. Se jam i bindur nëse bëhet një projekt serios nga fondet komunitare për laborator X të arkitekturës ose të inxhinierisë ndërtimit apo për Y nevoj konkrete, po ju them që kjo gjë bëhet në njerë. Kemi negociuar për sa ditë keni, ju keni sa ditë u bëzë. Se e pash një një mërzit që thash 15, që mos ju heqim të ditët e heroizmove, gjatë të ditëve të heroizmit tuaj, ne kemi negociuar me KFV-n në mënyrë shumë shpejt, të pazakonshme, dhe kemi pas mirë kuptim, KFV-ja është banka gjermane për zhvillim, dhe kemi pas mirë kuptim për të shtuar grantin, atë për të shtuar financimin me interes shumë të ullët, dhe plus një grant në fondin për konviktet, me KFV. Pra, jam i bindur që nëse ka një organizim të brëndshëm, tjilë që të thuet, okej, këto probleme që kemi, të kapim ato që janë më tërhejse dhe më, si thush, goditse për partnerët, për Komisionin Evropian, jam i sigur që kur vjen puna te studentët, kur vjen puna te edukimi, ka gjithmonë mundësi për të marrë para. Tashi, historia që rrim këtu edhe themi shteti, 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 okej, dakord, shteti duhet bëj
edhe më shumë. Por nga vipamja kulturore, nga vipamja mentalitetit nuk na çon asnjëkund, se nëse do dalësh atje, edhe pastaj do thuash dua punë shtetit, se nuk shkoj te privat. Pastaj do thuash jo, më mirë po higi fare se kështu dhe pastaj shko ku shkon, matan e kupton shumë mirë që nuk ka vërtet, jo s'ka qoftë te daja, po s'ka daj fare, domun është më keq. Kështu që ne nuk po duam të kuptojm sistemin. Dhe ka jenë duhet dhe më që kërkohet tu, kërkohet që kërkohet, kërkohet të kemi mbrapa në komunizm. Gjithë insoj, arsim publik falas. Si? Jo, jo. Po ju më se keni thënë ju, po e thonë tjerët. Po e thonë të tjerët, më gjanë. Në më nështë e pa i konceptushme. Për të vijuar dhe pak, t'i shka e lidur me atë që edhe shkritë është shqecim bordin e administrimit. Për? Lidur me bordin e administrimit. Unë mendoj se sot universitetin është institucion që funksionon me dy koka, me dy krena. Një bën punën, tjetëri menaxhon fonde. Unë nuk e di të drejtën dhe as nuk e presim për një, se e mendoj që si mund të funksiononi qeveria me dy koka. Kur një, ju të bëni punën dhe dikush tjetër menaxhon dhe lekët të ure. Pse duhet të them të, si pika? Për çështjet e administrimit, ligji asimilar, 82015, ka hyrë në fuqi me njëherë sa ka... Jo, më që mos lodhesh se do... Jo, bordi e administrimit nuk menaxhon. Nuk menaxhon, që ta kuptosh. Bordi i administrimit përcakton rregullat, përcakton rregullat. Tendrat i bën administratorët. Për shpërndarjen e të ardhurave dhe pastaj merret me mbikëqyrje. Ndërsa historia që rektorët, dekanët bëjnë tendera ka mbaruar. Nuk themi më mbrapa. Kemi të bëni mbikëqyrje, kemi po prapë, por jo ta bëni ju, sepse po na del që po mbajmë. Bëjmë ne mor zotri, çfarë bëjmë? Ashtu zotë kryeministri. Po bëjmë ne mor, çfarë bëjmë ne? Roja, administratori. Çfarë bëjmë ne? Administratori. Por se po më thua bëni ju, s'bëjmë gjën e fare më. M'fani, institucionet në varësi tuaj. Ja ke gabim. Jo, s'është vërtet. Okej. Është bordi administrimit, gjithë administratorit. Është tipike si që ka çdo vend i Europës. Më gjej. Pse po jemi sprafti nga Europa ne pas, nuk e di. Jemi sprafti nga Europa. Nuk po ju them që me dy koka, si institucion më duket se nuk funksionon. Lufta ime është që të bëhemi së mbari si Europa. Faleminderit. Ri, me që jemi sprafti nga Europa, të bëhemi edhe më sprafti, unë kjo s'është logjika ime. Është e vështirë. Gjëja më e gollashme është bërtasësh e duam Shqipërinë si gjithë Europa, po s'duam dialog. Gjëja më e vështirë është bësh dialog dhe të gjesh zgjidhje. Zoti kryeministër, unë doja të rikthej në vëmendje edhe një herë çështjen e tavanit, jo, sepse po shpërndrohem me gjithë energjinë time mendore, nuk gjej dot një arsye pse duhet kushtoj një tavan 85.000 euro, pavarësisht dyshimeve, e marrim të mërçën se kur ky fond ka shkuar për të për tavanin. Son për këtë tavanin këtu ka kushtuar 85.000 euro. Nuk gjej dot një arsye pse do të bëhet një tavan 85.000 euro, kur ne nuk bëjmë dot një vit të drejtë në klasa se na dritën duart nga të ftohtët. Nëse ka një arsye, ta them unë, mbledhuni bashk, bëjni një letër senatit dhe thojini senatit që si shpjegohet që juve keni vendosur që parat t'i çoni për tavan dhe senati duhet mlidhet ju ai përgjigje. S'është fare puna ime dhe s'kam lidhje unë fare dhe s'ka lidhje qeveria se çfarë se si përcaktohet buxheti dhe si ndahen buxhetet. Janë përgjegjësi të vetë qeverisë së universitetit. Autonomia është përgjegjësi, nuk është vetëm liri, është dhe përgjegjësi. Është si ajo që tha i djali. Urno? Tu i tjeta. Qa i kja të ndorë? A, se mu duk nga to? A, mendoj që të kesh parasysh kur e fjalën, kallëzusin, kundrinorin, të vesh pikë dhe pastaj të fillosh prapë me kur e fjalë, kallëzus, kundrinor, pikë, se nuk po të kuptoj, se po më duket çu si a mund të dëgjoj djalin se nuk ta dha njëri fjalën. U futë vet, po u futë shtremët shumë. Ashtu. Çfarë studenti? Ku studion? Arkitekturë studenti? Çfarë viti? Inshalla nuk i bën ndërtesat si çke fjalit se na i zunë mrenë gjithë. Po. A mund si së pari të nisi një hetim për
se nuk jam unë eksperti për të thënë sa ka kushtuar. Së pari duhet një hetim. E nëse hetimi del që nuk ka pasur abuzim në fondet, personi i përgjegjës të shkarkohet. Senati, çojeni Senatin, çojeni Senatin kërkesën për fillimin e hetimeve. Sot hajde shpresojmë që hetimet bëhen si duan. A? Atëherë, edhe cigaren e kishte me kopje. Zotë kryeministë, më lejoni të them diçka. Te fol profesor. Me çifet në agjend, zoti Rama ka një impenjim. Ju kam dhe... takim me një delegacion të huaj, por nëse ju dëshironi, unë vi prap. S'kam asnjë problem. Mbaroj pikën që nisat tutje. Pa tjetër, zë të slëmë pa mërru, po për tjerët që mos të amarin fjallën, unë do vi prapë... Kur do vi? Kur do ti? Jo, se do ikësh me pushime dhe të shi? E di. Kur? Në një janar? Jo një janar, në janar. Po pra një janar, pa tjetër. Atëherë, mund të bëjt dhe një... Qa do të diskutosh më përpikëm? Qa të diskutosh më përpikëm? Për masterin, se si kemi dhënë zgjidhje masterit, akoma. Hap kompjuterin edhe aty e ke. Aty jemi për momentin, aty. Aty jemi për momentin. Jo. Jo. Aty jemi për momentin. Ata që janë me 10, me 9 dhe me 10 po. Kam një koment vogël, një vetëm mbroje djalë. Ja vetëm një koment vogël. Një koment vogël ka të bëjë me Senatin e Universitetit Politeknik. Që nuk është prezentu dhe është cituar personat cilët nuk janë prezent, janë profesor të nderuar, profesor të zgjedhur nga gjithë stafet akademike, drurë të shtrëmbër në një shtëpi, nuk mund të hedhin balt me gjithë punën e profesoratit. Këtë ta kemi parasysh, kushdo që flet dhe hedh shashka në drejtim të staf të pedagogëve të nderuar, ju lutem, është e pa precedent, do më të ndonjëherë. Dikush përmendi në një mbledhje për atë, kanë fillu decibaut, sensin e... Ka, një dimension të në sensin e profesoratit, ku etiketuar në gjithë shoqërinë tonë, etiketuar si gati-gati po dalin profesorat si personat më negativ në shoqërinë. Ju lutem, studentët janë ndërgjegjësuar, janë ndërgjegjësuar dhe kuptojnë, ne patëm disa takime me radhë, ku patëm disa takime me studentët dhe janë individ të caktuar të cilët hedhin jo vetëm baltë, po unë them edhe laqë për ambi gjithë sistemi. Djalo, do të mbarosh që mos njeri me rakë? Jo, të lutëm. Të lutëm. Profesoratit, e kishte për profesorët, si që për senat. Profesoratit të nderuar, të cilët kanë derdhur djerës edhe në kushtet të vështira. Ne kemi punuar në 97-ën, ku s'ka pas asnjëri, pra në... Kemi punuar në 2000-ën, kemi punuar në kushtet jashtëzakonisht të vështira, me rroga mjaft të ulta, dhe për hatër të 2-3 gjërave të shtremta, nuk mund të hedhim balt për ambi ata që ju kanë mësuar dhe vazhdojnë të mësojnë. Respekti për prezin, respekti për atë që sakrifikon për të bërë më të mirën, kuptohet që ka dhe probleme sa të duash. Pash në Facebook, një profesor i cili ishte gildi, do në ishe i personi keq, pse se kishte shkruar një libër, e kishte botuar me parate veta, dhe kërkonte mrapsh atë pun që kishte bërë, se nuk e jep njëri. Po e që nuk shkruan asi liber, ky do dali personi me ndërruar në shëgjëri për. Të lutëm, janë të qarta këto, unë për vetën time profesorve nuk mundem vetë se t'ju shpre solidaritetin kur nuk i meritojnë ato dhe t'ju them, shikoni shokun t'u i këtu, që hapë dy njënë gjithë do ditë me loj sharjës e loj mua bete, dhe prapë qa nuk të vret të forconë, mos u mërzit. Më thuaj. Më deri të ratë për problemë për folu. Do atë prek një pikë që marë shkas nga jo që të thatë ju më parë, zërë është një pikë që asë kam gjuar së është atë të pikat. Përmendet pak më parë që është Shqipëria, studentet shqiptarë janë atë kam përqinje më të vogël të studentve që punojnë. Nuk e din krasi me qa e morët.
Krasim me studentët. Si me çfarë do lloj gjëje që tjetër. Krasim me studentët në vendet bashkimore. Dakor. Ashtu jam po të them unë. Këtu në Shqipëri nuk ekziston si term apo një program për punë studentore. Sepse nuk besoj se ka studenta që s'duan punojnë me mua të parë, se gjojë dhe në familje ime këtë pjesë, që s'punon. Soj që ka shumë. Nuk ka. Ja po ta them unë që kam përkuar. Dakor, pra, unë dhe familja jote besojmë diçka që ti se beson. Punojmë dhe po të kishte, po të ekziston. Shumë dakord me familjen tonë. Puna studentore këtu në Shqipëri, ndoshta as do ishim ngritur kundra tarifës, sepse do mund ta paguani vetëm. Ka punë studentore ti që ta që të bëjmë marrëveshje fjalë. Punë studentore me rregulla, supozohet të jetë 4 orë në javë. Ti 4 orë në javë. Në ditë, më fal, 20 orë në javë, 4 orë në ditë, 20 orë në javë quhet punë studentore. Nuk ka. Nuk ekziston fare, nuk ka as program që të orientojë asnjë lloj gjëje. Sepse e gabim, sepse unë thash që kemi numrin më të vogël të studentëve që punojnë, nuk thash që asnjë student nuk punon dhe përderisa ka student që punojnë, do të thonë që kush do të punojë punon. Dakor? Kush do të punojë punon. Dhe të jesh i sigurt, dhe të jesh i sigurt, të jesh i sigurt që kush punon për shkollën është në shkollë edhe më i mirë se ata që punojnë për shkollën. Ti je sigurt se nuk janë të shkojnë të punojnë punojnë në shkollë dhe mos kam punuar unë një vit. E mos janë mirë. Shumë mirë që bën. Shumë mirë që bën. Ka një vit shkollën, ama që isha në punë, jo shumë mirë, s'është shumë mirë kjo. Siç që ka shumë mirë. Tash ke bërë shumë mirë që lënë shkollën, ke bërë shumë mirë që punuar. Një vit shumë mirë. Të ndash. Rrugë tjetër. Tash studion. Vit 4. Duhet të isha viti 5. Si? Ti isha viti 5. Ti je sigurt që ti je sigurt që si? Okej, dakor. Në rregull. Dakor, më dakor. Atëherë ju jeni të vetmi student që keni të gjithë drejtat që mos mendoni fare punën si opsion. Në janar keni këtu.